Kjo është rruga transballkanike, një investim me rëndësi strategjike për qytetin e Vlorës dhe të vendit. Është drejt finalizimit segmenti rrugor 1.4 kilometra që lidh transballkaniken me superstradën Fier Vlorë. Kjo pritet të lehtësojë ndjeshëm lëvizjen e mjeteve të transportit në hyrje dhe dalje të qytetit të Vlorës, por edhe brenda qytetit, në port, në zonën industriale dhe ato bregdetare. E gjitha është 30 metra e kemi komplet gjërsinë, trotuaret nga 3 metra, pjesa këtu me ndriçim në tjera në rratë, por është e gatshme në qofse shumë e rënë trafiku që hyet nga pjesa tjetër e rrugës. Pas e kemi trotuaret, ndriçimin e brendshëm, kemi gjelbrim në dy anët. Kryeministri Edi Rama tërhoqi vëmendjen drejt perfeksionit që pret. Do ta bëni me cilësi maksimale këtë pjesë, sepse kjo është hyrja e re e Vlorës. Okay. Dhe këtu duhet të ketë çdo gjë me standarde europiane. Hyn në qytet mesetar turistik, trotuaret duhet të jenë perfekt, ndriçimi duhet të jetë perfekt, gjelbrimi duhet të jetë perfekt, në dy anët duhet të jetë e gjitha me dy shirita pemësh të rritura pak, jo të vogla fare që të fillojnë brenda 2-3 vjetësh të javë një kuror e të hijezojnë pak. Dhe rëndësi ka që ky segment i hyrjes në këtë sezon të jetë komplet gjë tjetër. Brenda disa muajsh në Vlorë do të mund të ankorohen për herë të parë edhe anije të mëdha turistike, por ti pritet të rehabilitohet brenda vitit. Po thellohet baseni aktual dhe do të ndërtohen dy kalata të tjera që të rriten kapacitetet përpunuese. Pjesë e projektit janë një shesh mallrash dhe një terminal modern udhëtarësh. Projektin që kemi ne të Lungës. Po. Po, lugomarrja fatikisht vazhdon. Po. Dhe këtu ka një zonë që është port jahtësh dhe vazhdon pastaj ikën drejt Sotës. Po. Atje. Plus rruga e transballkanike që u bë tani. Do bëjmë segmentin 2 nga ekzistuesia që duhet ndryshuar komplet deri këtu. Dhe do jetë direkt, futesh në deri nga porti, futesh në rrugën transballkanike, ikën, del në autostradë dhe ikën. Kur je për Vlorë, kthehesh këthe dhe pastaj vazhdon në Kuzbaba. Në përmirësimin e infrastrukturës së qytetit të Vlorës ndikon edhe rruga e re që lidh bashkinë me spitalin. Ajo përmirëson ndjeshëm qarkullimin rrugor, duke u kanalizuar si një korsi e veçantë për rastet e emergjencave dhe korsi qarkullimi për nevojat e përditshme të banorëve.